Vetëm një muaj pas vdekjes së një pacienti nga lushnja, i cili ndroi jetë pas një ndërhyrje kirurgjikale, Spitali Rajonal Liberati të zhvend sërish në akuzë. Këtë herë shkak është bërë vdekja e një 49-vjeçari, i cili ndroi jetë në orët e para të së premtes, teksa ndodhej prej 24 orësh në repartin e patologjisë, ku kuroi për tension të lartë dhe diabet. Pasi kanë përcjellur në banesën e fundit të Mormançën, familjarët e tij në fshatin Dyshnik të njësisë administrative Otllak në bashkinë e Beratit akuzojnë mjekun që i bëri shtrimin në spital për neglizhencë dhe mjekët e turnit në repartin e patologjisë, të cilët sipas tyre nuk janë gjendur pranë në momentet kur gjendja e tij shëndetësore është rënduar. Mirë on atje. Pas tërë natën si ishte barja, më pas ja kishin varur, e kishin lënë jashtë dore. Se kishin në kontrol. Edhe dha, i e bëri bam, se në vinde i të njaftë. Për fajta atyre ka ikur që flinin gjumë dhe si dhe ndimin që duesh. Ka vdekur gjatë natës? Vllai tim është parpalitur si ai peshku pa ujë. Kishte mjedi u të vajtë? U doqë asë mjek. Në banesën e 49 vjeçarit babai tre fëmijëve, veç dhimbjes, familjarët kanë bisupe dhe pengun për vdekjen e papritur të të afërmit të tyre, i cili ndonë se nuk ishte më parë probleme me shëndetin, sipas tyre vdiq në spital si pasojë e mungesës së ndihmës nga mjeku. Pretendimet e familjarëve për mjekim të pakujdesshëm nga ana e mjekëve janë dorëzuar në prokurori, që pret aktin e ekspertimit për të verifikuar akuzën ndaj mjekëve të spitalit të Beratit.